Vetëm për dhe njave, dy gra dyshohet të vra nga burrat e tyre, njëri rast ndodhi në Ferizaj e tjetri në Pej. Pej 30 mëngjesin e sotëm ku një burr dyshohet të vra gruan e tij me armë zjarre në banesën e tyre. Ende nuk dihet motive të kësaj ngjarje derisa i dyshuari u arrestua nga policia dhe konfiskua arma. Vetëm 4 ditë më parë, të premte në 12 prillit, një 21 vjeçare u qëllua me armë zjarre nga ish bashkëshorti i saj në qendrën për punë sociale në Ferizaj. I dyshuari u arrestua dhe u caktua masa para burgimit prej 30 ditësh. As motive të kësaj vrasje nuk dihen, derisa gjagjaj së ndjerës tha se çifti kishe pasur mosmarrveshje. 21 vjeçaria la pas një fëmijë. Për këtë rast pati edhe protesta të hënën në Ferizaj e Prishtinë. Ndërkohë vitin e kaluar, tri gra u vran nga burrat e tyre në Kosovë. Rasti më i rëndë ishte ai Liridona Ademajt, vrasja së cilës u planifikua nga bashkëshorti i saj, Neymur Seli. Murseli u arrestua dhe po gjykohet për vrasjen e bashkëshortës, me të cilën ka dy fëmijë. Përveç Murselit, për këtë rast, në burg janë edhe Grani Plava, që dyshohet se ishte ekzekutori, dhe Kushrim Kokalla, që dyshohet se ishte personi që vuri në kontakt me Murselin dhe Grani Plavën.